Rikthehemi në program miq të dashur edhe sillim tani disa prej ngjarjeve kryesore që lidhen pikërisht me datën 8 shkurt në këtë premte 2019. Sot për shembull është dita e operës. Vetëm pak ditë më parë ne kishim në një lidhje Skype mikeshën e programit Remonela Jahon, edhe nuk e dim sot bashkë me kolegët e saj apo edhe kolegët ku do ta festojnë këtë ditën ndërkombëtare të operës që është festuar dhe është vendosur të jetë e tillë përnder të shfaqjes së parë në Berlin me shfaqjen e radhës. Aty do festojnë. Se kështu e lam. Po, kështu na that paktën. Në Europë prej kohësh teatrot glonin nga ky lloj arti. Opera e parë në Shtetet Bashkuara të Amerikës që ishte Flora u shfaq në Charleston të Karolinës së Jugut në 7 shkurt të vitit 1735. Edhe opera është një formë arti, ju e dini, me këngëtar të cilët muzikantë gjithashtu performojnë veprën dramatike duke kombinuar tekstin që është libretoja dhe bazën muzikore, zakonisht në një mjedis teatral. Opera është pjesë e traditës muzikës klasike të perëndimit, ka filluar në Itali në fund shekullit 16, më pas në Firenze dhe shpejt u përhap në pjesën tjetër të Europës, Francë, Gjermani e mëtej me radhë. Opera e parë shqiptare, Mrika e kompozitorit Prenk Jakova, me libret të shkrimtarit Lazar Siliqi, u shfaq në datën 10 dhjetor të vitit 1958 në Teatrin Migjeni të Shkodrës. Ishte opera me 4 akte dhe vënë sken nga regjisori Andrea Skanjet. Ishte informacion i detajuar dhe përmbledhur shumë për operën e parë në të gjithë botën. Ndërkohë që gjithashtu sot është dita e Jules Vernit edhe unë me kënaqësi më të madhe do doja që të riktheheshim pse jo librave të tij me një nostalgji të papar tani që më kujtohet. Në 8 shkurt 1828 lindi shkrimtari francez Jules Verne, i mirënjohur për romane të tilla revolucionare shkencore si Rreth botës për të 80 ditë dhe 20.000 lega në det. Verne u lind në qytetin bregdetar të Nantës, ku ardhja dhe nisja e anijeve të shumta nga porti nxiti imagjinatën e tij për udhëtime dhe aventura. Në kolegj nisi të shkruante tregime të shkurtra dhe poezi. Më pas i ati një avokat e dërgoi djalin e tij më të madh në Paris për të studiuar jurisprudencë, por Verne refuzoi të bëhej avokat. Karriera e tij si shkrimtar mori hov në vitin 1863 kur publikoi librin 5 javë në balon, i pari i një serie romanesh aventuroze nga Verne që do të përfshiheshin në përmbledhjen Udhëtimet e jashtëzakonshme. Një vit më vonë do të botoj librin Udhëtim në qendër të tokës dhe më pas nga anijet dhe më pas nga toka në hën. I frymëzuar nga dashuria e tij për udhëtime dhe aventura, Jules Verne bleu shpejt një anije dhe së bashku me gruan shpenzuan shumë kohë duke lundruar dhe qëndruar në porte të ndryshme të botës, të cilat i ofruan shumë materiale për tregimet dhe romanet e tij. Gjithashtu sot është edhe dita e babait të gjenetikës, dhe kush i mban mend 3 ligjet e Mendelit? Unë jo, po thash ju, kush i mban mend ka ju? Në vitin 1865, Gregor Mendel, asokohe në moshën 42 vjeçare në atë vit, publikoi për të parë ligjet e gjenetikës. Mendel ishte biolog me profesion dhe prift gjithashtu austriak. Teksa punonte me kryqëzimin e disa bizeleve që ai kishte mbjellë në kopshtin e manastirit ku qëndronte në Moravit Republikës tanishme Çeke, ai përmbledhi këto eksperimente në 3 ligje që të gjithë i njohim si ligjet e Mendelit, ose disa nuk i njohin si ligjet e Mendelit. Babai i shkencës ishte njeriu i parë që shpjegoi ligjësinë e trashëgimit së tipareve nga prindrit. Genetikën. Zbulimet e tij u dërgoi të paktën 40 shkencëtarëve Mendeli në mbar Europën, përfshirë edhe Charles Darwinin, por asnjëri prej tyre nuk i përgjigj. Ja lanzin. Ishin të zënë. Ja lanzin. Letrat e tij u gjetën shumë vonë të përhapura nga shkencëtar të tjerë. Fatmirësisht 18 vjet pas vdekjes së Mendelit në pranverën e vitit 1900, 3 botanistë në 3 shtete ndryshme që bënin kërkime mbi ligjësitë e trashëgimit zbuluan se Mendeli kishte zbuluar dhe përshkruar ato përpara tyre dhe në mënyrë të saktë. Në këtë mënyrë Gregor Mendelit u dha haka e merituar, duke u konsideruar si pioneri i shkencës që tani njihet si gjenetika. Chapo. Chapo të shkretët, po të kishin lexuar letrat e Mendelit, do të kishin kthyer një përgjigje, nuk do ishin lodhur për të njëjtën teori për ta zbuluar dhe pastaj të zbulonin që në fakt nuk do të merrnin as kreditet si nismëtar. Ndërkohë, tani do të dëgjojmë një këngë shumë të bukur, vetëm pas pak flasim për kursimet, sa kanë arritur të kursejnë shqiptarët dhe në çfarë monedhe, në çfarë valute kanë arritur ta kursejnë. Cila është e preferuara e shqiptarëve për të kursyer? Eura. Oja. Të gjendër nga Hall. Le të mos ju lodhi. Nga Hall si kjo është Without Me, kthehemi pas pak në studio.
Kjo ishte këngëtarja Holci me Without Me, edhe ne flasim tani pikërisht për çështjen e kursimeve edhe për valutën e preferuar të shqiptarëve. Tani kur bëhet fjalë për një monedhë preferuar të kursimeve, që presupozohet me kalimin e kohës të shtohet vlera, euro mbetet një monedhë shumë e preferuar e kursimtarëve shqiptar. Sipas Bankës së Shqipërisë, referohemi shifrave dala prej saj, depozitat në euro në fund të vitit që lan pas, në 2018, arritën në 4 miliardë euro, me një rritje 10% me bazë vjetore ose rreth 370 milion euro më shumë. Tani, kemi një vlerë shumë të lartë se sa vlera e raportimit në lekë të depozitave në valutë, zgjerimi ishte minimal, edhe gjitha këto është shpjegimi më pas që ekspertët e kuptojnë shumë mirë dhe e shpjegojnë shumë mirë se ne. Kemi të bëjmë me një nivel shumë të lartë regjistruar ndonjëherë në kursimet në monedhën e përbashkët. Edhe pse ndodh kjo, edhe çfarë ndikimi ka në kursimet tona, në atë llogarinë tonë bankare, diskutojmë sot me Fatos Çoçolin, që është ekspert ekonomie, dhe sa e flasim për këtë çështje, jo për kursimet detyrimisht, por për çështje ekonomie, je gjithmonë në studio për të na sqaruar më shumë. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Edhe faleminderit që vjen me gjitha. Faleminderit që vjen. Tani kemi të bëjmë, siç thon ekspertët, siç thot Banka e Shqipërisë, me nivelin më të lartë të regjistruar ndonjëherë të kursimeve në euro. Pse? Si shpjegohet kjo? Është ai shpjegimi që na vjen dhe ne që s'marrim vesh në mendje, apo ka diçka përtej kësaj? Edhe ajo është, mund të jetë një nga arsyet kryesore, për faktin se ne jemi shumë mosbesues ndaj monedhës sonë kombëtare. Kemi disa dekada që atë kemi të fortë, megjithatë ne i besojmë monedhave të huaja, kryesisht të euros. Pse? Sepse një në çdo 3 prej nesh punon, jeton në një vend të eurozonës. Kështu që këtë tjetër nuk do mund besoni më shumë ne sa vllajën ton, motrën ton, edhe fëmijët tan po tjetë apo të afërmit tan që me euron japin e marrin çdo ditë. Në këtë kuptim për ne bastioni, kryeqendra e besimit është euro. Se mua më kanë thënë gjithmonë isli kurse në euro, jo në lekë. Ma kanë thënë që i vogël, po nuk që i vogël, që i ri, shumë i ri. Po ja që pas kam patur të drejtë. E ndoqë këtë si mund të isli. Jo. Sa të ka vajtur depozita euros. Ndërkohë që shifrat nga Banka e Shqipërisë janë nga më të ndryshme, duke raportuar pikërisht të rritjet të vlerës së depozitave të shqiptarëve në euro, duke zgjedhur gjithmonë valutën e euros, po jo vetëm kaq, përveç këtij deklarimi se nga vjet si vjet shtimi është shumë i madh. 360 milion s'ka ndodhur ndonjëherë, s'ka bë vaki, themi ne. E para kjo. Brenda një viti. Ndërkohë, gjithashtu depozitat rrjedhse janë shtuar, edhe duket sikur ka një kënaqësi më të madhe, edhe një besim më të madh, edhe një dëshirë më të madhe të individëve për të patur një depozit rrjedhse, por nga ana tjetër, në shkurt të 2018-s, Banka e Shqipërisë nisi një fushat pikërisht për de-eurozimin, forcimin e lekut, se kështu. Dhe për forcimin e lekut, e cila me sa duket nuk i ka dhënë frytet e saj apo jo. Te kredit po, është pasqyruar, ndoshta është shumë sepse herë vetëm aty u bë politika e uljes së interesit. Po, por realisht ke shumë të drejtë kur thua që qoftë Banka jonë qendrore, cila ka ndërhyrë edhe për të mbrojtur euron. Mos harrojmë që ishte një moment vitin e kaluar, ndoshta ju kujtohet, ndoshta jo, në fillim të shumë, madje desha të ta kujtoj ty. Jo, është mirë që gjithë ata që na ndjekin ta kuptojnë. Pse? Sepse në atë kohë po na dignin eurot në duar, sepse kishte filluar të ulej me vërtik vlera e këmbimit të euros. Kishte probleme eksportuesit tanë në atë parë, po edhe qytetarët filluan të trembin. Gjithashtu ka qenë ajo një ulje që nuk ishte ndodhur. Çfarë ndodhi? Ndodhi që Banka jonë qendrore ndërhyri. Dhe për 3 muaj rresht, e dini se sa ka bler, në kuptimin që ka tërhequr euro nga tregu në mënyrë që ky raport të balancohen çik, të forcohen çik euro tek ne. Ka bler rreth 115 milion euro, që nuk është pak për tregun ton. Kjo dha efektin e vet, sepse nga 122 për shkakun që ishte 122.5, tani kemi 125. Në këtë kuptim ka mbrojtur këto struktura, pavarësisht se misioni i saj është tjetër. I ka mbrojtur dhe i ka legjitimuar ato 150 milionë. Ato para janë futur në rezervën valutore të Bankës sonë qendrore, nuk është se kanë humbur, mirë ka bërë që i ka bërë dhe jo, mund të jetë biznin, se nuk është çudi. Dakor, do të na ndihmoj prap. Sa herë që për shembull këto stabiliteti, qëndrueshmëria e çmimeve tona të preket. Por nga krahu tjetër çfarë ka ndodhur? Këto llogaritë rrjedhse që ti përmend nuk i kanë shumë nga qytetarët. Pse? Sepse ne po të kemi kursime 10.000 euro që na ka dhënë gjatë viteve vllai, motra, nuk i çojmë në bankë.
edhe i fusin në bank, po jo në llogari rrjedhëse. Edhe arsyeja e vetme është sepse llogari rrjedhëse është që në çdo moment ti mund të tërheqësh atë para. Ke një përqindje, ç'të them, mjerane, fare të vogël të interesit. Nuk ja vlen, ndërsa po i futet 6 muaj, po i futet një vit, po i futet edhe në disa fonde investimi që kanë disa nga bankat tregtare të vendit, është pak më ndryshe, një 6 muaj që merr ca para, sikur të lezetohen. Në këtë kuptim, qytetarët shqiptar ke llogaritë rrjedhëse më shumë janë këto kompanitë. Kompanitë që i kanë patur edhe në lek, mi po leku, po themi edhe një herë, sado i fort, sado i pa lëkundur të qëndrojë, gjithnjë nuk është në besimin tonë, sepse besimin tonë është ajo monedhë nga na vinë parat më shumë, dhe më shumë ne na vinë nga emigracioni. Po remitancat janë absolutisht burim. Vazhdojnë të jenë. Domethënë diçka, nuk është se jemi vetëm ne në Ballkan që kursejnë. Ballkanët si në tërësi e kanë për natyrë. Kene është shumë më tepër. Kene të rritësh 10% në vit sasinë e parave në monedhë të fortë ndërkombëtare, siç është euro, është një rast i paprecedent. E ka rritur kosovari, e ka rritur malazezi, maqedonasi, serbi dhe kroati, por në nivele 1.5, 2%, maksimumi 2.5. Ne 4 herë më shumë, 5 herë më shumë se ta. A mendoni se të gjitha këto luhati të tregut, rënja e euros, ndikimi për rritjen e fuqisë lekut, negociatat e pafundme për të qenë pjesë e BE-s që më pas do të sjellë edhe njësimin e valutës, transaksionet që njihen të kompanive të mëdha, madje edhe për shërbime të vogla në Shqipëri paguhet me euro. Domethënë të gjitha këto bashkë do ta blesh me euro, të gjitha këto bashkë duket sikur konsumatorin e bëjnë të jetë i mbrojtur nëse kursimet e tij kanë në euro. Duket dhe është perceptimi i njerëzve dhe nuk kemi çfarë të bëjmë. Pse? Sepse gjatë gjithë kohës ai ka parë euron si burim të ardhurash. Pavarësisht se rrogën e merr në lek, i ka ardhur dhe mirë. Po se me syt jemi gjithmonë nga aveniri, Fatos, nga e ardhmja dhe presupozohet që jemi gjithmonë drejt e euros. E ardhmja gjithnjë është drejt euros sepse edhe ekspozimi i ekonomisë sonë, madhrat që shesim atje, ato shërbimet edhe madhrat që marrim, gjithnjë janë me bazë euro. Nuk është se marrim shumë nga dollari për shembull. Kemi treg është Turqia për shembull që na vin madhra atje apo edhe Kina. Por kryesisht e ardhmja e them me shumë të drejtë është eurozona. Por nga krahu tjetër ne duhet të shikojmë edhe një raport që me lekun, kur leku është kaq i fuqishëm, ndoshta na intereson më shumë që kredin ta marrim në lek. Pse? Sepse kredia në lek ka filluar të ulet një çik më shumë kjo puna e Bankës Qendrore që tham, se sa kredia. Pa e kuptojnë shqiptarët të Fatos, se ti je në kontakt drejt për drejt edhe me njerëz që nga ekonomia nuk ja kanë iden fare. Madje kjo Banka jonë qendrore ka edhe këtë iden tjetër që të rrisi, t'japi pse jo edhe një bonus, pjesëmarrjen financiare, domethënë llogaritë e reja në bankat të qytetarëve. Mund të themi se nga ato 360 milion euro që ju përmendet me të drejtë, janë më shumë depozitat shqiptarëve dhe një pjesë e mirë ju e përmendet gjithashtu janë depozita korrente të llogarisë rrjedhëse. I ke për bizneseve, sepse shqiptari thjesht nuk ta vë aty për çka të përqindje shumë të vogël, gati simbolike. Dhe nuk i intereson. Që ta ketë ta ketë në bank, ndërkohë që nuk gjeneron. Kursimtari thot një herë në 6 muaj të marr ca para. Kam 10.000 euro të marr 1.100 euro. Çfarë rrezikojmë nga kjo situatë? E kësaj dëshire dhe besimi të madh përkundrejt euros. Po, rrezikojmë që kredia që si thua në sajt politikës Bankës sonë qendrore mbështetet dhe favorizohet më shumë kur është jepet në lek, mos shikohet nga banka si një mënyrë për ta dhënë, sepse tek e fundit gjithë qytetarët i kanë syt ke euro. Atëherë i bie që kredia të kurret pak dhe për ne nuk është mirë. Në rast se kemi kredi të forta, as që diskutohet që do kemi edhe një ekonomi të fortë. Kjo është, si thua, ekuacioni më bazik, s'ka nevojë fare për shifra. Mirë, në këtë ekuacion më ngacmove tani edhe një tjetër kuriozitet. Fakti që poshtohen dëshirat për t'i depozituar parat, a bën deri diku që të mendosh se mund të jetë ulur besimi dhe dëshira për të investuar dhe qarkulluar parat? Të falenderoj për këtë pyetje. Është më se e vërtet. Tani ne jemi në një vit, pavarësisht se janë zgjedhjet përgjithshme, vit domethënë zgjedhor. Si gjithmonë, domethënë është kolaps. Një herë në 2 vjet që mendojmë vetëm për zgjedhje. Në një kolaps. Por ama zgjedhjet japin një tension artificial të rritur politik. Dhe
Në radhë parë qytetarët, po edhe kompanitë mendojnë 2 herë, ndoshta edhe 10 herë përpara se sa të riskojnë paratë në këto vite. Themi më mirë presim 2019, do jetë kacafitje gjëra. Mot më mirë, Fatos. 2020 po fut sa parë, unë po riskoj sa parë. Jo vetëm për qytetarin, por edhe për biznesin. Kjo nuk i bën mirë ekonomisë, sepse është pozita pritje. Fakti që jemi shumë vend kursimtar është që këto para bankat nuk din ku t'i çojnë tani. Janë mbushur kasafortat e tyre me para tona, euro tona dhe ku do t'i çojnë? Është ai për shembull, jo e keni dëgjuar gjithë, është i famshëm partneritet publik-privat. Edhe janë 1.5 miliardë. Do një pjesë e këtyre parave aty do shkojnë sepse s'ka ku të shkojnë tjetër. Nuk po përkthehen ato 3P të famshme, por që ajo famoziteti e tyre mund edhe të na kushtojë fortisht. Në këtë kuptim unë do t'i bëja një thirrje çdo qytetari, unë vetë parat i kam në lek, jo se i besoj shumë monedës sonë, edhe pse është për të besuar, po sepse mendoj që gjithë kjo prurje këtyre 20 viteve të fundit, ku leku nuk i ka ndodhur gjë. Edhe ngjarje të forta politike mund të ketë lëvizur një ditë apo 2 ditë. Qenë ke gjuleniste morën vesh. Dgjoj. Se më shaka. A nuk bëhet fjalë për një shifër shumë të lartë kursimeve në euro në një periudhë kur ma idh poshtë ose ma përforcoi këtë mendim, kur në përgjithësi bankat ankohet se qytetarët nuk i drejtojnë me bankave për të kursyer, për të mbushur llogaritë apo edhe për t'i besuar bankës të gjitha financat e tyre. A është shifër shumë e lartë në një periudhë krize të tillë? Ke shumë të drejtë, është një shifër që po ta parashikonin përpara. Shiko, gjatë vitit kaluar shqiptarët jo do kishin futur më shumë 200 milionë euro, po do kishin futur 360, unë i pari do thoja jo, je duke folur për qartë. Por çfarë kemi? Në radhë parë kemi atë mosbesimin karakteristik që thamë, që unë nuk dua t'i riskoj këto para dhe po i mbaj në sunduk, po i çoj në bankë, se tek e fundit e pan qytetarët që bankat nuk kanë rrezik të falimentojnë. Dhe shqyr që i kemi kaq likuide, domethënë, kaq të mbushura me para. Se duan sa kohë të falimentojnë, domethënë ti kupton që po falimentojnë. E kam fjalën që deri tani edhe ca fjalënaja që kanë dalë, jo një bankë e kanë çik probleme kështu, bankat çfarë bën? U bashkuan me njëra tjetrën, edhe gjithçka po shkon për bukurinë në tregun ton bankar. Kjo është një arsye. Arsye tjetër dhe nuk kemi pse të mos e themi, stoku i kanabisit të famshëm prapse, përmendëm ato 3P të famshme, po për fatin ton të keq jemi në çështë të njohur. Kjo këja domethënë që na ka përndjekur. Edhe aty nuk duhet të na bëj çudi, fakti këtyre parave ilegale është një presion që këto para në një mënyrë ose në tjetër është vërtet të kalojnë në gjendje depozitesh. Zoti dash që të jenë depozita e të qarkullojnë në interes të gjithëve, domethënë, mirëbërishte që pak të shihni në një anë. Atë lek të pisë mbajeni larg meje. Kaq po them. Jo, është shumë e drejtë, ajo është një para që sa më pak të hyjë në kanalet formale, aq më pak na njollos. Sepse ju prek policia, ja. Është pra, pikërisht është qershori i këtij viti. Ulan ikër. U pastron. Tani lavatriçe kemi patur sa duash, ka funksionuar. Por është mirë që kjo larje të kufizohet sinqerisht. Nuk na bën mirë në dyert e Evropës që po trokasim orë çast dhe në qershor do zoti e kemi atë vendimin e mirë. Shumë dakord. U bën bezdisur sa s'ka zoti po. Më mirë të bezdisim edhe të futemi se sa të rim gjithnjë jashtë derë. Çështja është me atë se çfarë ndodh me politikat e ndryshme duke i referuar interesit absolutisht konsumatorit, edhe të klientit, edhe të qytetarit, për depozituar para, për të marrë kredi. Aty duhet të sunojnë, edhe banka qendrore duhet thënë me si bëhet që t'ia shtim ndërmend bankës edhe bankës qendrore dhe bankave të vogla që ti shohin edhe një herë ato interesat e kredive. Atëherë edhe një herë. Shumë e drejtë. Banka qendrore është si puna e qeverisë së bankave. Unë kemi 14 banka private, kemi 4 miliardë, ju e thatë me shumë të drejtë, euro depozita. Aftësia për të dhënë kredi është 1/4 që është ulëritse e ulët, 1.1 miliard japin. Nga këto 4 miliardë që ketë depozita, ti ke 10 milion, i jep shokut, i jep mikut, çfarë themi, i jep shoqes tënde 1/4. Nuk bën, sepse një bank është në treg për ta dhënë atë para. Madje kanë mundësi ta dyfishosh atë shifër edhe me kredit që quhen virtuale të nivelit të dytë e tretë, tregu i kapitaleve. Kjo nuk po ndodh shumë fort këne dhe ti bën shumë të drejtë që pyet që është përgjegjësia e bankës qendrore, por edhe e Ministrisë të Financave janë disa politika e madhe. Pikërisht që duhet të luajnë një rol për të nxitur
uljen e interesave me përqindjen e paras, domethënë raportin që banka qendrore kur tis bankë dytësore, bankë tregtare i çon para për ta mbajtur atje, ke me ligj, ta ka ulur atë përqindje interesit, është në nivele historikisht më të ultat dhe kjo duhet të ndikojë tek përqindja e kredive, sepse ende i kemi të kripura, janë më të kripurat në rajon. Pikërisht. Në krahasim me një kosovar që merr kredi në euro, me një malazes apo ç'të them, me një maqedonas, ne ende vazhdojmë të kemi 1.5 deri 2% më të larta. Kjo ka ardhur momenti që të stopohet, nuk mund të tolerohet më. Prandaj të falenderoj për atë pyetje. Të falenderoj për përgjigje. Ndërkohë, do doja shumë ta mbyllim me një prej thënieve të një prej ekonomistëve më të famshme shqiptare, Artur Toska, argjoje pare në mos kurse, se parja do argju. Por edhe nëse do dohet mos i argjoje ti kursej në lekë, sidomos këtë periudhë dhe ju shpesh referohen ekspertët ekonomisë siç janë Artura, por edhe zoti Fatos Çoçoli. Në këtë çështje janë disa këshilla të mira që na shërbejnë në të ardhmen, se mos në një çështje në një treg pak delikat si është ky hyni. Artiolis ka shumë drejtë, i cili bravo i qoftë për dy arsye të thjeshta. Në rast se ne do fillojmë të besojmë pak lekut më shumë, po edhe paran kur ta marrim borx nga banka do na vi më mirë kur kemi një përqindje më të ulët interes. Do ta kemi më të lehtë. Tani ndjekim Artura Toska. Jo. Ka publicitet. Fatos, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Kthehemi pas pak, qëndroni me ne. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Anibame, këtu janë lajmet e orës 8. Thellohet skandali për regjistrat e shërbimit notarial dhe përmbarimor për të cilët edhe pse janë lëvruar miliona euro janë jashtë funksionit. Dhomba kombëtare e përmbarimit denoncon se sistemi menaxhimit elektronik Albis nuk ekziston që prej vitit 2013. Madje sipas tyre të paktën 30.000 dosje që janë hedhur në sistem gjatë Albis 1 janë zhdukur. 26 persona po hetohen për keq përdorim të tenderave të cilat kanë shkaktuar dëme, duke mos u ofruar shërbime qytetarëve. Këshilli i lartë gjyqësor vendosi ngritjen e komisionit të përkohshëm për vlerësimin etik dhe profesional në kuadër të procesit të rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve, në të cilin përcaktohen rregulla të udhësishme për mirë funksionimin e këtij procesi. Këshilli miratoi gjithashtu edhe vendimin mbi dhënien e informacionit periodik nga kryetarët e gjykatave për të gjithë veprimtarinë gjyqësore të tyre. Franca del kundër Gjermanisë për gazsjellësin Nord Stream 2. Parisi ka në plan të mbështesë një propozim të BE-s për të rregulluar tubacionin e Rusisë, sa ministria e saj jashtme duke kërcënuar potencialisht përfundimin e saj dhe duke i dhënë një goditje Gjermanisë, e cila po përpiqet të mbledhë mbështetje për projektin. Ekzekutivi i Bashkimit Evropian dëshiron të zgjerojë ligjet e saj të brendshme të tregut të energjisë në tubacionet e gazit në det të hapur, duke shpjeguar edhe mënyrën se si përdoret lidhja e re e gazit në ndetin Baltik nga Rusia në Gjermani. Ministria e jashtme e franceze tërhoqi ambasadorin e saj në Rom për konsultime pas një serie provokimesh nga udhëheqësit e qeverisë populiste të Italisë. Lajmi erdhi një ditë pasi ministri i jashtëm francez denoncoi si të papranueshëm një takim mes zëvendës kryeministrit italian Luigi Di Maio dhe protestuesve antiqeveritar, të ashtu quajtur tashmë një lekë verdh. Komiteti gjyqësor i Senatit Amerikan miratoi William Barr, të nominuar në presidenti Donald Trump për prokuror të përgjithshëm dhe dërgoi nominimin e tij në Senat për votim final. Ai pritet të fitojë konfirmimin përfundimtar në dhomën e kontrolluar nga republikanët. Në rast se konfirmohet, pavarësia e Barr mund të testohet kur Mueller të përparojë me hetimet e tij rreth ndërhyrjes ruse në zgjedhjet presidenciale të 2016-s. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.